Libia së bashku me vendet evropiane dhe afrikane randakor të mërkurën për të krijuar projekte investimi në Afrikë me qëllim frenimin e migrimit të parregullt në Evropë. Gjatë një forumi ndërkombëtar mbi migracionin në vendet pjesëmarrëse, randakor të formoi një grup pune që do të identifikojë projektet prioritare të zhvillimit në vendet afrikane që janë burimi i migrimit, sa ministri libanez i komunikimit. Më herët gjatë ditës kryeministri libanez tha se vendi i tij ka një përgjegjësi morale ndaj migrantëve afrikan kryesisht në Saharian, të cilët kalojnë shkretë të tirën dhe detin, me shpresën për të arritur në Evropë. Libia rreth 300 kilometra nga Italia është një pikë kyçe nisjeje për migrantët, kryesisht nga vendet afrikane subsahariane, duke rrezikuar jetën në udhëtime të rrezikshme në detin mesdhe. Palët nënshkruan një marrëveshje që parashikon riadhësimin për çdo emigrant që kapet. E pranishme në këtë aktivitet, kryeministra italiane Giorgia Meloni bëri thirrje për të dhënë fund trafikimit të qenieve njerëzore që mbetet një nga rrjetet kriminale më të fuqishme në botë.